Në kuadër të hapjes së kapitullit të parë të negociatave, Kuvendi organizoi një takim me rektorët e universiteteve publike dhe private në vend, me në fokus ndërkombëtarizimin e institucioneve të arsimit të lartë në Shqipëri. Kryetarja e Kuvendit, Elisa Spyropali, foli edhe për tensionin politik, ku çelësi i zgjidhjes sipas saj qëndronte edukimi. Ky takim merr një simbolik të veçantë, sepse realizojmë vetëm pak ditë pas mbajtjes së konferencës së dytë ndërqeveritare BE Shqipëri për çelën e negociatave për grup kapitujt themeloret. Kjo ngjarje është një motiv më shumë për kontributin tuaj për integrimin evropian. Ne flasim për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian dhe mund të flasim edhe për Universitetin 2030. Vijoj sot në këtë takim pas një të njëjtë të trazuar në seancën plenare, duke qenë bindur se vetëm drita e arsimit dhe edukimit mund të lënë hije këtë të kaluar e të tashme plot drithije e tension. Rektorët vlerësuan të rëndësishëm bashkëpunimin me institucionet shtetërore, teksa nënvizuan shqetësimet që hasin në veprimtarinë e tyre, duke u ndalur fillimisht e rënja e numrit të studentëve apo te sfidat për përmirësimin e arsimit të lartë. Hapja e programeve studimit në gjuhë huaj është elementi i parë i ndërkombëtarizimit. Ne ecim shumë avash me akreditimin, ndërkohë që i huaj që do vi do një diplom që është akredituar, është e njohur. Arsimi lartë ka nevojë për një mbështetje, për shembull për programet e mësimdhënies. Kemi tentuar disa mënyra për të zgjidhur. Kemi arritur deri tek ajo që të japim pagën minimale studentit, prapë nuk kemi efikasitet. Ajo që mendojmë ne është që duhet një politikë qeveritare më e konsoliduar. Mënyra se si futen në tregun e punës. Ky ishte takimi i parë i akademikëve me kryetarin e Kuvendit, teksa shprehën gatishmërinë për vazhdimsinë e tyre të paktën një herë në 6 muaj.